أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء جعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله. Falënderimet, lavdërimet, lartësimet I takojnë vetëm Atij Allahut fuqiplot, krijuesit të çdo gjëje, sunduesit të zemrave dhe shpirtrave tonë. Atij Allahut fuqiplot jemi falënderues për begati dhe mirësitë e shumta, siç janë shëndeti, familja, pasuria, me do e mos begatia më e madhe ajo është udhëzimi. Dërgojmë selam dhe salavat për pejgamberin sallallahu rabbi wa salamuhu alayhi, mbi familjen e tij të ndershëm dhe mbi të gjithë ata të cilët e pasojnë ndjekën rrugën e tij deri në ditën e llogarisë. Të ndershëm vëllezër dhe motra, ne me lejen Allahut fuqiplot vazhdojmë me xheliset tona të hajrit, ku nga dita ditës po na afrohet muaji I bekor I Ramazanit, muaji I dalluar I vitit, muaji në të cilin ne fokusohemi që ta ngrisim imanin, ta forcojmë imanin, ku ne mundohemi që t'i begatojmë zemrat tona, t'i zbusim zemrat tona, t'i forcojmë zemrat tona, dhe me do e mos ne lutim Allahun fuqiplot që këto ndenja të mëxhliset tona të hajrit të jenë vetëm një fillim për përgatitje për muajin e bekuar të Ramazanit. Me do e mos ne si besimtar dojmë të jemi falënderues Atij Allahut fuqiplot I cili na begatoi që ne të shoqërohemi me enciklopedin e moralit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shkurtimisht për ta përkujtuar njëri tjetrin së pari veten për atë se çka kemi folur në mezhlisin e kaluar, kemi folur për kapitullin e 19 ku kemi përmendur 4 hadithe, por shkurtimisht për ta përmbledhur, kemi folur për respektin, nderin ndaj prindërve, dashurinë ndaj prindërve pas ndërrimit jetës së tyre. Duke ditur mirë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar, edukuar, mësuar se edhe pas vdekjes vazhdojnë veprat e mira apo sevapet. Dhe do t'i përmendim 2 hadithet e fundit të këtij kapitulli, ku hadithi 38 nga Ebu Huraira radiallahu anhu transmeton dhe thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kur njeriu vdes të gjitha veprat I përfundojnë përveç 3 gjëra: sadaqatun jariyah, sadakaja apo lëmosh apo bamirësia e cila është e vazhdueshme, rrjedhëse. E dyta është ilm yantafi'u bih, do të thonë dije e cila ka dobi prej saj apo përfitojnë tjerët. Dhe e treta waladun salih yad'u lahu, fëmiu I hajrit I dobishëm I cili do bëj lutje dua për prindërit e tyre. Dhe hadithi I fundit të cilin ne kemi përmendur në mezhlisin e kaluar, ai ishte nga Ibn Abbasi, se një njeri ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: ja Rasulullah, o pejgamberi Allahut, nëna ime vdiq, pa lënë ndonjë testament, a do t'i ndihmoj asaj nëse unë do të jepja sadaka lëmosh? Me do mos të ndershëm vëllezër dhe motra, një përmbledhje shkurtër, dhe pas vdekjes apo pas ndërrimit jetës të prindërve tanë, me do mos ne jemi të obliguar që t'i respektojmë, nderojmë ato prindërit tanë. Me do mos do të bëjmë mirë së pari vetes, se ne do të ngjallim dashuri dhe respekt ndaj prindërve tanë, dhe së dyti ne do t'i ndihmojmë shumë prindërve tanë në botën e ardhshme, është ahireti. Ke mundësi që të hapesh një kru, bëja të kru që të përfitojmë prindërit e tu, t'ju lehtësojmë ne llogarinë e tyre në ditën e llogarisë. Ke mundësi që të japësh sadaka, bëje. Ke mundësi që t'i ndihmosh dikujt, ndihmoj. Dhe për atë arsye ne lutim Allahun fuqiplot që ne të jemi nga ato të cilët I takojnë kësaj grupës së fundit. Është grupa apo pika e fundit ku e lën një prindër, një evlat të hajrit, një fëmijë të hajrit I cili do të bëj dua për prindërit e tij, do të ndihmoj prindërit e tij me sadaka, me bamirësi, me gjëra të tjera, dhe ne lutim Allahun fuqiplot që ne të jemi
nga ato e vlat të hajrit të dobishëm për prindërit to. Ne vazhdojmë mëjlisin ton me kapitullin 20. Ne me lejnë Allahu fuqiplot do të mundohemi që sonte të përfundojmë të gjithë hadithet. Na kanë mbetur edhe 6 hadithe. Na kanë mbetur edhe 6 hadithe dhe disa kapitull për ta përmbyllur pjesën e parë, ai është pjesa ku flet vetëm për prindërit. Subhanallah, pra mendone 13 apo 14 mëjlise tona ne i kemi dedikuar vetëm prindërve. Allahu Akbar. Pasha Allahun shpesh herë ndëgjojmë komentime kur përfundon këto ligjëratat e prindërve, kurse jo po mpreken, jo janë të dhimbshme, janë të ndjeshme etj. Ne lutim Allahun fuqiplot vetëm këto të jenë këshilla dhe vetëm të jenë të dobishme për ne. Kapitulli 20 është bab birri men kana yasiluhu abuhu. Veprat apo punët e mira apo bamirëse të cilet i ka bërë prindi i dikujt, dhe Imam Buhariu e shënon hadithin e 40 apo transmetimin e 40 ku thosë se Abdullah ibn Dinari ka thënë se Ibn Omeri marra a'rabiyun fi safarin fa kana abul a'rabi sadiqan li Umar radiyallahu anhu فقال لأعربي thot Ibn Omeri ishte në udhëtim dhe kaloi pranë një beduini, dhe babai i atij beduinit ishte mik shok i afërt i Omerit radiallahu anhu. Dhe çka thot beduini e veti Ibn Omerin dhe i thot eleste ibnu fulan, a je ti i biri i filanit, duke menduar për Omerin radiallahu anhu. Qala bala fa amara lahu ibn Umar bi himarin kana yastaqibu. Dhe Ibn Omeri kur u vërtetua se ishte ai i biri i filanit apo djali i filanit, çka tha? Ky u përgjigj beduini dhe atëherë Ibn Omeri i dha urdhër një personit i cili ishte me të dhe i tha jepja gomarin bi himarin kana yastaqibu, jepja gomarin të cilin Ibn Omeri e përdorte disa herë. Dhe çka? Wa naza'a imamatahu an ra'sihi, dhe hoqi kapelen dhe ja dha atij fa'atahu faqala ba'du man ma'ahu, dhe ai i cili ishte me të dhe i tha amma yakfihi dirhamani, a nuk ishte e nevojshme apo a nuk ishte e bollshme, mjaftueshme që ti t'ia japësh vetëm 2 dirham dhe ke kryer punë. Dhe Ibn Omeri shka i thot qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, thot Ibn Omeri thot ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edukata sahabë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e citonin, tregonin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, në çdo rast mundonin që ta përmendin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë ihfadh wudd abik la taqta fayutfi Allahu nurak. Ruaj apo përmbaju asaj të cilën të kanë lënë prindërit e tu, duke menduar për mikun, shokun e babait të Ibn Omerit. Dhe çka thotë mos e ndaj, la taqta, mos e ndaj. Dhe çka thotë? Përndryshe Allahu do të afik dritën. Dietarët to bëjnë dallime, a ishte daif, a ishte i dobët apo ishte i vërtetë etj. Ka shumë nga ato ulema të cilët thonë se ishte i vërtetë hadith. Po ne nuk do hypim në këtë degë, në këtë lëmi, do hypim në lemin ku ulema e dietarët na japin mesazhin se Ibn Omeri radiallahu anhu jetoi me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e ka pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka jetuar me Omerin, me babën e tij. Dhe na tregojnë ulemae se Ibn Omeri radiallahu anhu dhe po të ishte daif, ne kemi mesazhe të mëdha që mikun, shokun, të afërmin e babait apo prindit ton, ne jemi të obliguar që ne t'i respektojmë, nderojmë, t'i duajmë ato, se fundi ne të jemi të respektueshëm nga ndaj atyre për arsye se prindit tan ishin të afërt me to. Dhe
Imam Buhari rahimahullahu ta'ala vazhdon në transmetimin tjetër dhe thot se Ibn Omeri radiallahu anhu ka thënë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë inna abarra al-birri, forma më e mirë apo mënyra më e mirë e respektimit të prindërve është an yasila ar-rajulu ahla wudda abihi. Çka? Është që njeriu t'i mbaj lidhjet me ata njerëz të cilët ishin të afërt apo të dashur të prindërit e tij. Në qoftë se babai yt, nëna yt e kishte një mik, nga format më të bukura, më të mira, ti respektosh ato, është që ti çka? Ti respektosh dhe miqt apo të dashurit e prindërve tu. Ku ne do të flasim inshallah në vazhdim dhe më tepër, por Imam Buhariu rahimahullahu ta'ala vazhdon dhe thot ne do mundohemi që t'i lidhim njëri me tjetrin këtë transmetime për ta përmbyllur në formën sa më të mirë, sa më të dobishëm pjesën e prindërve. Ku e shënon kapitulli 21 bab la taqta man kana yasilu abak fayutfi nuruk. Mos interpretni lidhjet me ato miq apo me ato të afërmit e prindërve tu, sepse Allahu do ta shlyej apo fik dritën. Imam Buhariu e shënon hadithin dhe thot Ubada az-Zuraqi thot isha ulur në xhamin e Medinës me Amr ibn Uthmanin kur Abdullah ibn Salami kaloi pranë nesh dhe i shoqëruar me nipin e tij. Dhe thot Abdullah ibn Salami shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili ka qenë çka rabin, sikur hoxh po por tek hebrej që thot kaloi pranë Paris me pas u kthe dhe tha duke ditur mirë se ky shok e kishte pranuar Islamin dhe çka ndodhi bën çka të duash o Amr ibn Uthman dhe këtë e përsëriti 3 herë pasha ato i cili e dërgoi Muhamedi me të vërtet në librin e Allahut të plotfuqishëm është shkruar në Teurat mos ndërpritni lidhjet me ata të cilët i ka pasur lidhjet e afërta prindit yt. Për arsye se çka? Do të shlyhet apo do të shuhet drita juaj, mendohet në ditën e llogarisë. Dhe atëherë Imam Buhariu e lidhen me kapitullin e radhës, ai është kapitulli i cili flet bab wud yutawarathu, dashuria e cila është e trashëguar nga prindërit, dhe thot transmetohet se Abu Bakr ibn Hazmi, një prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kishte thënë mjafton të them se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë innal wudda yutawarathu, me të vërtet dashuria trashëgohet nga babai, nga prindi. Dhe transmetohet hadith tjetër ku thotë se kapitulli 23 duke thënë një njeri nuk duhet ta tharras babain e tij në emër. Në qoftë se baba ka emrin Hasan, ti thu, ku ja Hasan? Jo. Dhe çka thot? Ebu Hurajra radiallahu anhu, duke i parë dy veta njërit prej tyre i tha, kush është ky njeri që është me ty? Ai i tha, është babai im. I tha, mos e thirr atë në emër, mos ec para ti e as mos ul para se të ulet ai. E këto është meselet të cilën ne duhet të ndërlidhim. Kemi thënë se Imam Buhariu rahimahullahu ta'ala edhe e bëri rëndësinë e madhe, e ngriti rolin e prindërve. Së pari ja filloi me vlerën e tyre, me respektin e tyre, kujt i meriton më tepër respekti, dhe filloi për dënimin për ato i cili ishte i mos ndëgjueshëm dhe i prindërve. Dhe vazhdoi dhe erdhi rasti, momenti ku transmeton hadithet për ngjarjet pas vdekjes apo edhe gjatë jetës së tyre.
Dhe shpesh herë për fat të keq, këto hadithe neve na kujtohen për arsye se këto ngjarje po na ndodhen sa të kësaj dite. Dhe mbas 1300 sa viteve, të cilët Imam Buhariu rahimahullahu taala i ka shënuar, neve po na ndodhen këto ngjarje sot të kësaj dite. Para mendoni ku për shembull babai e ka emrin Hasan, i thot ku e Haso ose Huso, ose baba ka emrin Isa, i thot Isa, e tjerët jo, është ndaluar. Për arsye se babai e ka emrin baba. Babai e ka emrin baba. Ti thosh babs, jo, s'keni rujt delet bashkë. Ishte respekt ndirë. Para mendoni ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, as shokët e tij, të cilët u edukuan nga mësuesi më i mirë, më i dashur, nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ne mundohemi që të marrim mësim nga ai, nga më i dashurin, nga pejgamberi sallallahu rabbi wasallam alaihi. Pejgamberi alaihi salatu wasallam nuk e lejoi që ne t'i thrasim prindërit tanë me emër, që ne të kemi respekt të madh, të ndershëm vëllezër dhe motra. Ne po të donim që të transmetonim apo të flasim për shumë dhe shumë hadithe rreth respektit të i prindërve, wallahi nuk do na duhet më tepër se 13 apo 14 mexhelise apo 13-14 ligjërate. Pasha Allahun ka hadithe me qindra dhe qindra hadithe, me qindra dhe qindra fjalime të ndryshëm nga Kur'ani, nga hadithi, por ne mundohemi që në forma sa më të shkurtër dhe sa më të dobishëm që të ngrisim respektin dhe nderin e prindërve dhe dashurinë ndaj tyre. Duke ditur se nga dita e ditës ne shohim mos respekt dhe mos ndëgjueshmëri ndaj tyre. Shpesh herë nga dita e ditës ne ndëgjojmë në kohërat e sotit, në kohërat e trendit, modernizmit e tjerë, ndëgjojmë se kemi probleme financiare, probleme jetësore, probleme me makinë, me automjet, me shtëpi, me borxhe, me tjerë. Së pari ne kemi problemin më të madh, ai është problemi i zemrës. Pasha Allahun dha begati dhe mirësi të shumta. Pasha Allahun shpesh herë ne harrojmë që ne të jemi vetëdijshëm për këto begati dhe mirësi. Shpesh herë ne nuk e zgjojmë zemrën dhe vetdijen tonë duke thënë elhamdulillah, Allahu më dha shumë begati të shumta. Allahu më dha begati aq të mëdha sa që unë nuk di ti jem falënderues atij. Allahu më dha begati aq shumë sa që unë nuk di ti vlerësoj, nuk di ti shikoj, nuk jemi vetëdijshëm. Dhe njëra nga ato të ndershëm vëllezër dhe motra janë prindërit. Shumë nga ne nuk i kajnë, shumë nga ne i kajnë. Ato të cilët nuk i kajnë do japnin çdo gjë në këtë botë që ta keni një ditë apo një moment të jenë me to. Ato të cilët i kajnë nuk din t'i vlerësojnë, nuk din t'i nderojnë, nuk din t'i respektojnë, nuk din t'i duajnë, nuk dojnë. Pasha Allahun para mendoni ku shpesh herë ndëgjojmë fjalime, komentime, fjalë, nuk e don dhe respekton prindin nga koti. Nga koti. Nuk e don prindin pa kurfar interesi e tjerë. Kërkon interes për të dashur dhe respektuar prindin. Nuk e ka fajin koha, nuk e ka fajin shoqëria, fajin e kemi ne, faji ecën nga ne. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe Allahu fuqiplot në Kur'anin famlart na tregon dhe do të ishte i mjaftueshëm ky ajet. Nuk do të ndryshohet gjendja e një populli derisa të ndryshojë gjendjen ai vet. Nuk do ndryshohet gjendja ime në qoftë se unë nuk do marr hapin e parë për të ndryshuar. Në qoftë se unë nuk e respektoj prindin tim, nuk do të respektoj prindin im, ndryshe në qoftë se unë nuk do të ndryshoj veten time. Nuk do të ndryshohet gjendja në qoftë se unë nuk do të zgjoj zemrën time, vetdijen time, që unë t'i respektoj ato, t'i nderoj ato. Mos të jemi nga ato të cilët e ngrisin zërin, e ngrisin dorën, paka, fuqinë. Nuk do të jemi unë nga ato të respektuarit në qoftë se unë çka? Do të largohem nga to. Edhe do të bëjnë nga ato si që bënin të pare tana, apo si që bëjnë ato të sotit i thrasin prindrit e tyre pa respekt. Kush je, si je, e tjere. Jo, do të kesh respekt nder, mos ta ngritësh zërin, ta dish në gjendjen e prindit, ta vizitosh, ti ndihmosh,
e tjerë. Dhe Imam Buhariu rahimahullahu ta'ala përfundon pjesën e parë të prindërve me kapitullin 24 me 2 hadithe, ku thotë se njeriu mund të tharas babajin e tij me llakapin e tij, ai është Ebu, babai i këtij, babai i Hasanit, babai i Emilit e tjerë. I pari thotë se dole me Ibn Omerin dhe me Salimin, birin e Ibn Omerit, dhe i tha, koha e namazit, as-sala ja Abu Abdurrahman, duke i thënë se namazi, erdhi koha e namazit, o babai i Abdurrahmanit, o Abu Abdurrahman. Dhe e dyta e fundit, hadithi i fundit, ai është 46 nga Ibn Omeri, thotë se Omeri radiallahu anhu vetës ja vendosi Ebu Hafs, babai i Hafsit, por ulemajnë të regon dhe thotë se ndoshta nuk janë të mjaftueshëm, apo ndoshta nuk janë të nevojshme që ne t'i përdorim këto në shoqëri apo në vende ku këto nuk janë të përdorura, apo nuk përdoren, nuk janë të aktuale e tjerë. Por rëndësia e madhe është që ne nuk guxojmë t'i japim prindërve tanë llakape apo siç i quhen në shoqëri në dimake e tjerë, ne duhemi të kemi kujdes të madh të ndershëm vëllezër dhe motra. Ne lutim Allahun fuqi plot që nga këto mexhilise, nga këto ndeja, nga këto ligjërata të marrim vetëm dobi. Lutim Allahun fuqi plot që nga ky libër, nga më së pari Kur'ani famlar, fjala e Allahut fuqi plot, nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga enciklopedia morali i tij, dhe nga ky libër Edebul Mufrad, libra për moralin, të marrim vetëm dobi. Lutim Allahun fuqi plot që të përgatitemi sa më tepër për këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Lutim Allahun fuqi plot që ky muaj i Ramazanit të jetë muaj i ndryshimit dhe mos ta lëm kohën kot dhe mos të shkoj koha kot dhe ne nuk kemi filluar përgatitjet. Lutim Allahun fuqi plot që ky muaj i Ramazanit të jetë muaj i ndryshimit dhe një nga pjesët apo format apo mënyrat e ndryshimit të jetë dhe ky marrëdhëniet me prindërit të ndryshohen, të përmirësohen, të vetëdijsohen, të ngriten. Lutim Allahun fuqi plot që Allahu të na shtojë dashuri për njëri tjetrin. Lutim Allahun fuqi plot që t'i zgjojë zemrat tona. Lutim Allahun fuqi plot që t'i forcojë zemrat tona dhe t'i lidh me zemrat e njëri tjetrit. Lutim Allahun fuqi plot që të na shtojë sinqeritetin ton dhe vendosmërinë, dhe lutim Allahun fuqi plot që siç na ka bashkuar në këtë vend të bekuar në xhamin, shtëpinë e tij, të na bashkojë në grada më të larta të xhennetit Firdaus. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.